Gjiro interesante në Euroleague dhe kështu adhurues të basketbolit erdhëm dal nga dal deri te fundi i asistit 414 dhe si pas zakonit në fund vetëm të tregojmë se çfarë ndeshje do të përcjellim në Art Moshën dhe Klan Kosova gjatë kësaj jave. Transmetimet i fillojmë me njëherë pas mesnatë nga ora 3 në mëngjes me duelin Milwaukee-Denver, kurse të mërkurën nga ora 1 në mëngjes në apre dueli Boston-Indiana, të ejtën nga ora 1 kemi ndeshjen Denver-Dallas, kurse të premtën derbin e lindjes Milwaukee Bucks-Boston-Celtics që fillon nga ora 2. Të premtën transmetimet i vazhdojmë me dy ndeshje të ABA Ligës nga ora 18 e transmetojmë derbin Cibona Partizani dhe nga ora 20 Primorska Igokea, kurse të premtën e përmbyllim thot me epizodin e 23 NBA Action. Ndërsa pra javën do t'a përmbyllim me një weekend shumë të pasur, natyrisht do t'na vinë edhe derbi ndeshjet e Superligës Kosovës, mirë po të shtunën, me fillim nga ora 3:30 kemi ndeshjen Brooklyn LA Clippers, pastaj i kemi ndeshjet e Superligës nga ora 17 Feronikri Golden Eagle Lyli dhe nga ora 19 në Karagaç Pea Ponte Prizreni, një ndeshje shumë interesante. Nga ABA Liga na vjen Krka CD Vita Olimpia, pra derbi Slovenas, kurse mbrëmjen do t'a përmbyllim me ndeshjen Phoenix Dallas, e cila zhvillohet në Dallas me fillim nga ora 19. Të dielën nga ora 1:30 Golden State Milwaukee, kemi dy ndeshje të pasdites në Superligën e Kosovës, Igal Prishtina Rahoveci, pro derbi dhe Lipjani Bashkimi, ndërsa nga ABA Liga na vjen Bemaksi Mornari dhe derbi Budućnosti FMP nga ora 18. Të nderuarit ton, kjo ishte tëra për asisin 414 e krejt në fund vetëm për ju top 10 aksionet e javës në asis. Qëndroni me Art Motion dhe Klan Kosova. Adhuruës të basketbolit, ishte kjo e tëra deri tani në ardhshme, zemra tuaj leti nxehet dashuria për basketbol. Aksionet sonte, zekishi fillon, të musi ishi tja të eron dhe topin gati na u të dërgon. Për pozitën on altinit e për tonë nuk shënon, por nguan po e për mirëson, shumë fort e goshton. Pozitën të mas pari që një bananin zi, pasta i klar topin e vjetë për para x i prill, mëra pa bukur asiston, dhe kari ras me ngulitit bukur e përfundon. Pozitën 8, bashkimi aksion perfekt. Vendin e 7, Besmir Nulli niset në aksion, Elanson, dhe Tamas Brus me këte fluturim fantastike përfundon. Alejupi bukuri, Nulli dhe Brusi. Pozitën 6 sonte, Fuqia Qendrore Prishtinas e në aksion. Fillimisht Musiqi për toke shërben, dhe Fahro Koshin për pak sa nuk e then. Edhe Paul Johnson tëllësi asiston, dhe Fahro Koshin e shmonton. Me dy ngulitjet e Fahro, Samir Zekiqi nervozohet, topin e vjet, për para x i raket dhe fluturon për pjet. Herën e dytë Bunjaku për sëri asiston për mrekulli, dhe Zekiqi për sëri përgatit një fluturim në gjithësi. Tandemi Bunjaku Zekiqi për pozitën 5. Pozitën 4 ku është për double porcion nga Tavarian. Nix fillim i shtyllit një banani aseron, e më pas edhe ujkani topin si me magnet ja blokon. Double porcion nga Tavarian Nix. Pozitën e 3, një potes super inzet, mashtrim fantastik me rotulim dhe shënim nga Daryl Davis. Për këte potes, edhe trajneri 5, Beqir Agiqi e Duar Troket në pozitën e 3. Pozitën e 2, Shirko fillimisht topin e rëmben, si raket niset në aksion, dhe me këte fluturim kosmik e finalizon. Henrik Shirko, lojtari më i miri huaj në Kosovë, sonte me këte super aksion në vendin e 2. Dhe këto bukuri basketboli sonte fluturuesi Prizrenas, Derrick Air Bridgman i përmbyll me hish më pak se 5 fluturime të tij në gjithësi. Air Bridgman i sonte na përgatit një potpuri të ngulitjeve të tij, kurse krejt në fund çenjo bum.
dhe atë rikverc. Me këtë ngulitje ka prapa, prishmarin a thot natën e mirë dhe shihemi javën e ardhshme.